Luizi futet në prajmin e radhës. Lajmi që po përflitet në çdo cep të mediave dhe rrjeteve sociale ka vënë në pritje të madhe të gjithë fansat e Big Brother VIP. Ylli i edicionit të dytë të reality show, Luiz Zelli, pritet të bëjë një kthim spektakolar në prajmin e ardhshëm, duke premtuar momente televizive të paharrueshme. Përmes zhurmës së përgjithshme dhe pritjeve gjithnjë në rritje, konfirmohet se Luizi do të futet në shtëpinë e Big Brother VIP për të surprizuar banorët dhe publikun. Ky lajm ka krijuar një val entuziazmi dhe kurioziteti të pakufishëm, me fansat që mezi presin të shohin përsëri personazhin e tyre të preferuar. Luizi, i njohur për karizmën e tij të rrallë dhe personalitetin e veçantë, pritet të sjellë jo vetëm momente argëtimi, por edhe një analizë të thellë dhe profesionale të dinamikave aktuale brenda shtëpisë. Eksperjenca e tij e gjatë në realitetet televizive premton për interaksione dhe situata befasuese me banorët aktual. Fansat e tij janë veçanërisht e emocionuar për mundësinë për ta parë atë përsëri në ambiente të njohura. Karakteri i tij karizmatik, humori dhe aftësia për të lexuar saktë situatat kanë qenë arsyet kryesore pse Luizi mbetet një ndër personazhet më të dashur në historinë e Big Brother VIP në Shqipëri. Spekulimet janë të shumta rreth rolit të ri në prajmin e ardhshëm. A do të jetë thjesht një vizitë surprizë, apo do të ketë një mision të veçantë brenda shtëpisë? A do të jap ai gjykimin e tij profesional për banorët aktual? Këto janë disa nga pyetjet që po bëjnë të gjithë fansat. Produksioni Big Brother VIP ka ruajtur heshtjen rreth detajeve specifike të kësaj vizite, duke shtuar edhe më shumë intrigë dhe pritje. Kjo strategji ka bërë që interesi i publikut të rritet në mënyrë eksponenciale në çdo orë, duke pritur konfirmimin zyrtar dhe detajet e plota. Po ju, çfarë mendimi keni për këtë situatë? Komentoni mendimin tuaj dhe mos harroni të na bëni like dhe subscribe.